Përshëndetje të gjithëve miqtë të bëjnë në këtë video, desha vetëm e sqarua një gjë. Kam vrejtur tani që kanali dhe mund ka fillu të marrë disa subscribe, flasë për mbi 4.000 subscribe, fol kuptua se cilë për juve. Kam vrejtur dhe mund që edhe profili jem po bot spam, në aspekt nëse po kryuin profilin, sigurtimin, komplet, edhe pastaj fillojnë t'i shkruajnë personave në koment brenda kanalit tim. Unë i kam larguar shumë prej tyre dhe kam fshehur, domethënë, në atë aspektin i kam bllokuar, po nëse hasin ato pika ruani nga kjo. Komentet që shfoqen kësisuj, siç e shihni domethënë kësisuj, gjithmonë shfoqen një numër telefoni, do mundohen domethënë të shfoqë edhe njëra prej tyre kësisuj. Pra, profilin e bëjnë fotografinë time, që kam këtë fotografinë këtu, edhe pastaj e shkruan edhe numrin e telefonit tyre. Për shembull, shumica e rosteve janë këta të shtetit nigerian, edhe të Afrikës që e bëjnë këtë punë, po e bëjnë edhe indian, kuptuat këtë gjë jashtëzakonisht. Kështu që ruani, nëse shihni vetëm me UX kos shqip, nëse unë ju shkruaj, atëherë mundeni me ditë prafërsisht që kam shkruar, unë ju kam jap emailin. O normal numrin e telefonit nuk e jap në flas drejt për drejt këtu, sepse për shkak që softuerat e ndryshme mundin me kopju ato telefonin, atë aspektin e i vjedhin mënyrë automatike, pastaj dërgojnë mesazhe ndryshme telefona e gjëra tjera. Për këtë shkak unë nuk po mundem t'ju jap numrin direkt që ju të kontaktoni me ndaj pyetje që ju keni. Prandaj po mdeshet me ju jap emailin, e përmes emailit dhe mund pastaj nëse e shoh të nevojshme, ju jap numrin edhe po komunikojmë shumë dhe po sqarojmë çfarë qëllim. Apo edhe pyetje që e keni dhe mund përgjigjja përmes telefonit. Kështu që ju lutem ruani se kam vrejtë dhe mund po në kanalin tim, kishte komente, për shumë si kur dikush të shkruan komentet poshtë kështu, ishte profili jem edhe ishte numri për shumë plus ta zonë 3-9 pa mërë parasysë se so ka qenë numri, edhe pastaj kësisuj edhe thike më kontakto mua me besonit që dhe në gjuhën shqipe i shku e ka shpërkthy. Dhe me thonë, ka shku në gjuhën angleze, e ka përkthy në gjuhën shqipe që t'ju bindni që përqen që ajë person një mënë. Këtë e kam vrejtër edhe dison një YouTube ku më kanë kontaktu, më kanë neqë dikush po e përdorë profilin tënd, dhe me thonë për të mashtru tjertë. Kështu që ruanu, mos ju përgjigjni. Pra, nëse shkru me OX KOS Shqip, me këtë këtu, ju shkruun edhe keni komentin, atëhere prapë se prapë një thash, numra telefonit të nuk japë. Kësisu i shfoqen ato, shumë herë, shumë i cënë rosë, kësisu i edhe ju të regojnë gjëja që hej, në WhatsApp mundesh më më kontaktu përsham me plus, pa mërë parasysh që farë numre ata kanë. Edhe pastaj po gabojnë dhe po vinë deri te ndonjë mashtrim. Kur them mashtrim në aspektin mendojnë që ndoshta unë kam bërë atë qëllim, por në realitet nuk jam unë, është dikush tjetër që ju merr parot duke ju jush juve të investoni ta zonë në krypto, për shkak që shumicën e videove kam në krypto, duke ju jush juve të ju thonë që brenda 24 orë do të keni 4000 nëse investoni ta zonë 300, edhe pastaj thotë duhet pagesa ta zonë prej 200. Ju në momentin që jepni 200 personit, atër ato paro juve ju shkujnë edhe asë njëherë nuk ju kthejen. Kësisuj, pro këta janë duke bo profite, fitime, nga një herë shkujnë edhe me shumë edhe shumë atë noja. Pra ndaj, desha ta kërjoj këtë vidë, veç që ju informoj që nëse hasin këtu pika, evitoni, dhe me thonë, largoni nga këtu, sepse nuk jamon, por është dikush tjetë dhe mon tuk i bërë këtu qëllime. Ky e ka paraqit falin këtë vit e ka paraqit ky personi se i kësisuj, dhe me thonë vinë ato mesoshet, edhe ky në profil unë besoj që nuk është fare, po dikush ka vidh profilin e ti dhe pas taj kuptuat vetim nga shrua dhe numër e telefonit gjitha tjera. Unë me besonit që kam folu edhe në telefon drejt për drejt, pasi që ka shkruaj numër e telefonit në kanalin tim, unë kam kontaktu edhe kam vrejt edhe kam besedu me ta edhe në fund fore, në fillim u paraqitja që gjoja vetë jam një investitor, po pastaj me kalimin e kohës tregova që unë jam bash personi i atij kanali, sepse filloi të gënjej, domethënë po unë jam kë OX Kos mezi domethënë edhe shqiptek edhe fjalën, për shkak që OX Kos shqip nuk mundën ata edhe shumë shqiptuar kë fjalën, flas për të huajt, edhe aty dhe më thonë pas një bisede u këthy e tha kam nevoj po më mëndu nga me mbojt familjen gjera tjera, dhe më thonë familjen të mbosh duke i mashtru tjertë. Kështu që
largohoni nga për ta persona, janë shumë të këqin, besa një anën ban botës, i mbëtën në aspektin e parove, duke morë paro, i morën personë spori, shkujnë edhe momenti që kontaktuin, gjithë mund gjenjen që janë dikush tjetër, përsham një kompanije që është në atë shtetë, pastaj pyesin rreth bankës, pyesin për gjëja se dikush ka mashtruar këta veç po munduhen të timojnë ty të rikuperojnë ato paro, pastaj të pyesin nëse ti deri atu, dhe më thonë, e pajtuash me gjitha ata që të komunikojnë me ty, atëherë fillojnë edhe duke të pyet sa përket se so ke buxhet në atë llogari. Nëse dinë për shkakun që ti thua e kam 10.000 apo diçka ngjashme pa më parasysh, atëherë ç'a bëjnë ata, të shtin me pagu duke dërguar edhe text message, sepse bankat dërgojnë një text message në telefon për të aprovuar jetën, edhe në këtë mënyrë prob e bojnë tërheqjen e parave. Mos harro ko aplikacione në kompjuter që unë nuk po duam me shiqua, me shfosh tani për tani, po ko aplikacione që i shkruan gjitha shumat e caktuar me ti, i kërkon personit shemëll logarin, account number, kodin e shkurt, edhe pasta edhe tre numërët e fundin bropa. Dërgon pagesën, një kod vjen në telefon, edhe pasi që të vje kodin në telefon, nëse ti ja jep këtë kod atyre, ata e shkryin komplet paro që ti i ki në atë gjoj logari, ato shkryin. Pra ndaj, dhe më thonë edhe kryua vete, shpesë që kjo tjetë informative, falim dhe i rëshëm, dhe gjojnë vete tjera.